Hoxha, bën e këshilë për motrat muslimane që studiojnë ginekologi dhe stomatologi. Këshila kryesora është që jujni duke e kry një prej farzëve kolektive, farz kifaje, të të gjithë shoqërisë tonë, për faktin se mungojnë femrat specialiste mjeke të këtyre dy fushave, ku qëtësisht edhe shumë në rahati gratë e këti vendi, femrat e këti vendi mundër me artë të ju, edhe me kry kontrolat edhe më marë me shëndetin e tyre dhe normal të bebeve të tyre. Prandaj, unë i stimula i nëziti me gjdo kusht me vazhdu, mos më dërzu dhe me ditë se përveç që jeni të ashtu dijen vetës edhe të japo hajrin, është të japo hajrin edhe shoqëria, edhe kam japo hajrin shoqëria, në veçantini duke kry një urdhër, një obligim kolektiv, ku nëse nuk e kry një piesë, atër jenë më katarë të gjithë besimtarët ati vendi. Nëziti fuqishëm që me omarë seriosisht me këtë qështje edhe me që udejnë fund këto studime që fakultetin që specializimin, se jo edhe në shkallët më të larta të dijes më arritë në këto dy drejtime. Pra, zotë ju një moftë, e pas taj kur ta kryni shkollimin, të jeni të kujdeshme normal si pas dispozitave sa ma shumë islame me u përshtatë që mësë me hynë ndoni haram të mundshëm. Zotë ju rujtë dhe ju bekoftë. Allah ju ndihmoftë.